ok. Não, isso aí é qëtu bo gabim. Pse se mërojte? Si fol fare? Nga e din ti. Po i di un kret mua betet. Ska fol asnjona. Ska fol asnjona. Keni qenë gjithë aty ska fol asnjona. Keni zakë. Ka fjalë fjalë gjese si ni shua asnjona me fol. Kur të bën ju, Igor. Ka. O Dionis, hajde këtu me mua. Është shumë gabim. Kar. Dionis, hajde ta sqarojm pak. Ta më sqaroj. Hajde ulëm më shumë hajde. Hajde çiko. Të sqarojm dinamikat se s'po kupton çfarë ndodhi. Ne çem aty, po nuk e dëgjuam për zot. Ta gjesi. Çem tavolin. Gjesi, ngjo. Po ta më shumë, çse kemë një gjë diskutojmë me Roberti po mund të shaka. Ne ta marroj pa. Për temperaturën. Dëgjoje ç'do të thotë. Gjithë gocat aty. Po, ne çem aty, po nuk dëgjova. Gjesi, boni një lloj shakaje. Që ne nuk e dëgjuam ç'është shakaje që më thon drejtën. Dëgjuam vetëm që u zum. Roberti të Tashin e nuk e dinim bisedën e Gjesit dhe të rigeshtë që a kishë ndohë më për para. Ajo kishte për... Dhe gjo mua, se ka një precedent, qiko mua. Ne ishim ullur aty dhe Roberti po bën të shaka, në është e vërtet. Që po thoshte, në të flenë dhe vitat dhe si të më shpejt, apo jo? Ore, nuk ka një të shkas për Roberti, po qanë për gota që mundohen në bosë ku mërëjnë na, si ku mërëjnë gota, pëse se mërëjnë gotën aty? Po nga e din ti se si janë diskutu gjërat më... Një busë ma tha mund, si ishte gjona. E para ti nuk gabim që vjen dhe diskuton një rigerë sa këtë biset. Nuk shumë gabim që të shkon dhe diskuton. Êshtë më mirë, është më mirë, ca gjërat ti zitësh me Jason drejt për drejt vetë, dhe nuk kemë së ta në kohë, është asë te dhe asë andej. Të gjithë mund kemi gjëa që të për qenë, dhe gjë më të rëndate këtu. E kam me ty. Po shumë mirë nëse me hajde diskutojnë, pa mos më ngri, mos më ngri zërin, ka shpo të cem. Po hec vetë të gjurë, njaftë të shë. Ike mërë Jason veç ma. Unë të nejtë jam mërë dhe ti, unë të nejtë jam mërë dhe ti, unë diskutojnë për qështë e kemi aftë, nuk intereson farë sa për në tjerët. Se nuk i din gjërat e pare dhe dytë ati tjetra, që ose ke për diskutojnë, qepe gojër mësë në ty të them, shko diskutojnë me ate tjetra mësë në drejtë, ta sem pra se e sa shante. Isha si në kom brojtë, ta që se mbrojtë e ti, ha? Best friend, fermash. Vazhdo. Po na vjen po na tregon morale dhe besën ti këtu neve. Po hiko njëri. Yes, best friend. Jeni shumë gabim që nxitojnë të gjithë këtu me këto. Jeni shumë gabim për Zotin, ne kemi shumë gabim. Po shumë. Po nxitojeni shumë realisht, po nxitojeni shumë. Nuk fare po. Çil nuk është. Po nxitojeni. Rigersa më dëgjoj pak çilen. Në momentin që un kam diçka me dikë, un ikë dhe e kap personalisht dhe i them hajde pak tu, e kam galeckat, hajde çiktu i kë. Po çilen. Hajde pak tu çafeti, çka kam thënë, un çka ke thënë ti? Sqarova me Jason. Po. Pastaj ulëm divan ti, po pse e mërzit? Shuk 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 tash nodi. Kash. A di si është puna? Si kjo? E çoj zonin para. Ti ke shumë të drejtë të mërzitesh. Sepse Jason era aty, disa kohë flas pak Jason, ato që nxitohet pak kur flas. Po hi, kemi na një rahat na bëjmë rahat. Shko kafe me edukatë. Sepse s'mund të ndërhyj dot as ti, as ti nga ne, sepse nuk dim çfarë bisedë kanë ndërtuar ti përpara me gjë. Tjetër nuk ndërhyj. Nuk e ke atë pjatën. Ose di çka kështu ti më përpara, si ka qenë biseda më përpara për shembull, çfarë ke folti me Robert, se mundem të ndërhyj unë? Unë ka, pa, ishe gabin kjo gjithë pa jo. Kjo është gabin e saj. Atërej kape ti i shpirta. Me gjaj si këllum. Kape ti. Kështu pravashe më zdi. Kështu kape ti më zdi. Më zdi e ra. E përdojnë që kryohen situata. Po kryohen situata. Kjo sa gjo fare për gjithë. Ska di dhe fare. Nga lodhë. Nga lodhë. Me edukatë. Nga lodhë. Kjo sa gjo për gjithë. Ska di dhe këma dhe të që. Ska di dhe fare. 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 Ska di dhe Këte përgjishe për qaka të drejtë e njëse. Apo dy njëse, për qaka të drejtë. Unë ullëm divan dhe... Apo i këngotë, të lutem, Rigels, nuk është momenti, të lutem më lërë e hatë. Vazhdo, zonë të dashë, nuk kam asë lojgjë me ty, asë nuk kam asë gjë. Nuk kam, me të shkuptejnë vetën e vetën. Vazhdo. Vazhdo, që me të shkuptejnë vetën e vetën. Vazhdo një grupin e umët. Të viktimizohen, shtrejnë, në skrevatit, rrinë të që... Po mi pa na, po mi shku mi tha na pse qa me i dhote, po pse qa me i mëte. Nuk futën banje me qa, nuk shkiru, se dhe mundje me qa, po nuk qaj para kamrat, nuk ule me të në krevat, me pake Shqipëria, me pake Shqipëria se kam të qaj, të nuk viktimizu. Qa, do ti me tarë të krevati, do ti me tarë ke krevati me të mësi të qa, futën banje qaj. Për qa me bëndë të skenë, me pakush. Pyrë viktima. I ke nga tru format zemra, nuk je atë të pojtajtë. Nga tru format.
Shumë gabim, më rigesh, sa shumë gabim. Ti ka shku e kapitali që ka tregu që ka ndodhë. Jo, rigesh, sa të kapim gjesin vetë, më kap se diri qa. Erdi këtu, pjotë me qalë, kje këshu këshu nodhë. Që faj ka rigesh a shkret? Rigesh pak se e shatën, pak se me faj se... Jo, jo, nuk ishe pre, nuk... Jo, gjesi foli gabim, nuk foli drejtë. Foli gabim. Po ne nuk dinim që a kështë ndodhë për parë në biset që ishte puna kre Po që si ka rigeza nuk uan ku? Në rigeza për qërë që ke ishu? Shku këshu në odhë, thë? Jo, me si të fryën situatat. Aje kom e këto. Me si shëshuap situatën në Dionisit me... Ne se se vetë një që me detejo të shqip. Me si shëshuap që të shqip. Me me tonë s'ke pun t'i mufut. Jo, pra tani shpun ka... Si ka folë kur mjetë vetë shëshur u kap tani me ne dhe gjetja të ku shfaj i rigesis, ta shim fund po, dakord, po ku shfaj që u morë vesh ma bebe? Me rigesis ka folë kur, mund si shmu në prajmë në kaluar që s'ta për rigesin. Ku shfaj, faj, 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 don me ditë. Edhe jerë gjypë, se si dhëtë sa direkse me i shqipë, rinim aty po përcenim, da jo po në kojt e ka i. Dhe da i moj kod dhe erdi. Ajde, bjerë një si bini bukur. Kanë nga tru program? Gjezi, no, no. Qënë për Gjezi në shqipë? Gjeze ka ofendu, Rigezi ka thonë, ti do me gjujtë të... Jo, edhe ti kruesh i qik veti, tha. Po, ne nuk dinim qa biseda, një sekonda, sërë pak, nuk dinim që si ishte biseda që nuk është bërë në prezencën tonë e që është së krevatit dhe s'ke si të rrënë. Pas taj Rigezi sa që rojë, unë nuk të thëmë të drejtë me që të drejtë bëzë atje. Së dhe më të drejtoj të kushë ashtu. Të palof për to. Unë se mora me shfarë se qa i sa që sta unë mendova që që në vazhdimin e batutave... Po që ti nuk mund të rrësht në një bised kur dy veta të nxehur se i bje të përfshiesh dhe... Nuk di se mërë situatë dhe pas të. Ajnë të ka qenë, pa i po do mjë kapë kësajnë. Do mu kapën mua ose ma kapë. S'po po mu bo ma e madhe mu përzi, po zë. Shë njështë, është ndërliku, nuk është problemi. Shë ndërliku. Aj e bënd që është jemë, pa gjithje dhe vjenë kërkon mu më gari. Kuptam, ndërkon në ishe më veti 5 në tavëllin. Kaq. Se këtu halësh me fol, halësh me së me fol. Fol është parë, thash, më mirë me lëgojë, më së fol, më prasë në lëgjore, kaq. Më t'i ki drejt me thonë qka dush, edhe me fol, me bo qka dush, edhe me ofendu ki drejt, edhe me ofendu. Pa jetë apo këtu në fund të ditës është një lojë dhe se cili të regonë se sa i fort, apo i dobet është në karakter, visti zi. Në që ose po super punet qajt mes, nuk mund t'vish t'bësh show, t'bër tasësht, t'bësh se... Se që bënë një, po themë Je shumë gabim, unë nuk ja them, për shumë se nuk kam nërat mërë me Jason. Fare. S'kam pikën e nërëve të mërë me Jason dhe me përgjën e Jason, se mund të të një përgjën që nuk do më përqej fare, që të bëjë unë pastaj? Mua ma bitë se nga shok të ngush, nga shok të ngush, kalojnë tani dhe zinë, në nëmbajnë e fillojnë në shumë. Shushë, mos hojnë fare dhe ri puntate. Ri gersa, në momentin që është mërzitu, ri vla, kape personalisht, zgozdo, hajde pak të më veç. Kush nuk i bëqen në cilë, ti kite shpia, pra se kjo është loja. Kuj nuk i bëqen të maj robat, lecë ka qaka ti kinë shpia. Ja, përta është të marrë të teo, në të mundë bërë të teo mua, apo të marrë Nikon, apo të marrë Florin. Ta shaj, roba me të mërë ke që ka qojt, të edhe në esë rështë pojt. S'kam në bëjë së rështë, po isha paka shumë kërëvente dhe dëgjova si është dinamika se si në rodhin njarja. Pasaj dhe i shaka, Gjynov që ndërlikohet... Po shaka, blan, kjo... Ka shku ke shtresa 5, apo kuptan? Flia, se abdel. Isha, ka dhe nesër do ullë me qëtësi dhe dhe i diskutoj. S'kisht për zote. S'kisht e asgjë. Jo, jo të lujë mënyrë. Gjithka do ka me drigelisa. Mund të ta... Që do duat? Në ta marrë papjes të gjë. O, se erë të kështë. O, se erë të kështë. O, se Shumë e shumë tuar kjo skena të ndaje me grupe-grupe, këshu është pa kuptim fare. Jo, jo, nuk kam asë i gjo masionin për juve, e kam me ditejen. Nuk kam asë i gjo masionin për juve. Ishëm edhe ne, Biri, ishëm edhe ne. E kam me ditejen që... Unë nuk dinë si është situata me disë qarë-qarë... Ta të regojë unë sepse. Se mame, mu e keme ditejen, sepse ti du me disë standarte, këte i bën shaka dhe qesh, dhe këte i nuk të përqenë. Beta shpigoj se pse më zë. Beta shpigoj. Unë e di ku e ke ti, ti e prekur pse ajo të ka thënë ty Dy fjallë atje, unë e di shumë mirë, a i ku e shëshumë atë mua petë. Nuk e ke kuptu ta mamë, nuk e ke kuptu mamë, ishtë atë e zjarëi. Thoshun që, femen time, bile si shatë ju dhanë komplimente. Po, a ishtë një opinion njote. Bile si shatë ju dhanë komplimente, nga gjitha, tani, shqit tani. I thoshun që, femen time, kur ta marri, thoshun, nuk do e marrë që ti dalë e barku i jashtë, që te ekspozot me barku i jashtë. As
asnjë nuk e don në konceptin e vet, një mashkull shqiptar, dakor, që ka opinionin e vet. Ka dhe mashkull që e ndon valla. Po jo që ofendova gota që do. Ka dhe që e ndon gruan ashtu. Nuk e ofendova. Po kjo e mori sikur i ofendovon. Kjo nuk thash ashtu. Nuk është ashtu un thash. Të gjitha gocat janë të mira, si me bark, si. Ajo. Unë nuk i shava. Unë thua ke du kshu. Unë nuk i shava. Dakor. Jo po ti e the sikur i shava. Dionis. Ti e the sikur i shava. Pastaj. Shif çik lalin këtu. Tu umunu. Përpara. Ky ishte precedenti do. Bravo. Ky çe precedenti. Midis jush. Po. Okej. Tani ku më tha. Që ta kuptojmë se s'merrni vetë se kemi ditë janë olla. Farigeca që Jesi. Po. I tha kësaj atë fjalën. Edhe kjo ishte prezent aty, edhe nuk u shumë me reagu. Po qa të reagu, një zemra? Ty t'i gëmë drunin, se ti se së mdojnë të kohë praj qefet. Së mdojnë të kohë praj qefet me reagu, se unë reagoj kur të mdoj qefet. Unë një apo opinionin tim kur të mdoj qefet, unë flasë për tas kur të mdoj qefet, dhe qeshe dhe luj me ju kur të mdoj qefet. Unë s'po bëja se kur mbroja femrat, unë thjesht po të thoja. Ti mbrojsh, unë mbroj gjitha, unë mos mbroj asnjëherë. Unë jep dot, nuk më jep dot leksione. Unë kur dofti gocën mirë. Mirë, shumë gabim. Nuk më jep dot leksione. Mirë, po dhe Glore nuk kemi se bëjmë neve. Do shikot me vogël 21 vjeç, nuk kemi se bëjmë ta bëjmë çitjen neve. Ju s'po bëjmë ti i boni batuta të qeshë dhe ti i tani boni nuk i përqenë batutat e tjera ripre dhe shi mos luni me dy standarte se është gabim është gabim luni me dy standarte kot nuk e bona unë se u preke ti për zotin unë e thashtë në përgjithsi mos i përgjithsi unë nuk e kam plan të martohë me Dionisin kështë s'kam pëse preke asë ka lidi farë asë Dionisin asë dikush tjetër shu që faqë Nuk kam. S'është problem, sa për mua. Një tjetër, isha pa pushoni pak. Një fjalë, dhe një tjetër. Kurse një fjalë tjetër, dhe një fjalë dhe bëhet muhabeti pastaj më. Ullar. Sonë. Nuk shkon, nuk shkon. Duar që të përfundojmë si ca formate të tjera që kanë shuar plumba të tëra dhe janë bërë si shmendina dublime. Jena lodhi na mrzit. Po me fjalë vogël po prekëm e po. Zban. Rigeshta ka shumë të drejtë të mërzitet. Dhe unë ndesha më zhdër shumë. Pa diskutim, por ti duhet të ikësh ta kapësh atë gocën dhe thua, hajde. Hajde pa jo, veç, hajde pa. Ktu? Nuk kam dëshirë flos, flos fare më me të. Kur bëri batutën Roberti, edhe ajo po i thonte që nëse ke postulën situata shpirt, fryn situata kot pa lidhje, fryn situata kot. Nga një fryn situata ke. Do të thënë pranon, shaka. Pak e bukur të bëja. Është shpirt, je kaq e mirë dhe kaq e brisht në natyrë. Dhe je voçkël. Dhe ke shumë të drejtë, mua të më shëdrejtuar dikush ashtu, unë të kisha dalë nga emisioni dhe i kisha rënë me kokë, kisha thënë dhomën. Kjo natyra ime. Për kokë të djalit, nuk e them fare për ja kisha thyer dhomën dhe kisha dalë nga emisioni sot fare, kisha ikur, se nuk e lejo njeriu. Natyra ime. Por e mira është të ikësh. Ti merr muhabetin nga këtu i transparent. A mos gjithë e keni të gjithë, të gjithë aty ishin. U çmenda. E di jam thotë merren te pa. E gjej. Mirë se ka pasur. Ja do pati shajun atje. Para gjithë do menduan të dëgjon nga ato. Se po se di se do të ajo. Mirë muhabetin nga arri kështu gjasi mirë gjatë dëgjon kështu edhe pastaj ikën kështu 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 mbrapsht. Jo, dhe gjatë. Po të falë të nga përgjë. Po të falë të nga përgjë. Po rikjerë sa sva kërgjë, kësaj si e rkesh? Si e të kam kuptu. Te unë nuk futët më gjesi, asë të ditë e ja. E, ka gjithë ato për mu. Vëtë më rikjerë se kështë ngellë muka. Ka një të bëllë kam, e, bravo. E, ta të se kumë në garitë. Pas taj ti e din, e, o fështë në samirë me, e din me lejtë. Si kam pa unë të? Si kam pa? Si kam pa? Si kam pa? E vërteta pra është, si ku të kam pa, e di se e bën, zakonisht i e bën të gjënë. Ka ndalë ku në prime të vmarë me lafe të spionu? Se ka ndalë shumë gjërat e prime i që kemi bë. Po që të ndrojnë, që të si ishë në nështë? Po që të ndrojnë, që të si ishë në nështë? Po që të ndrojnë, që të si ishë në nështë? Po që të ndrojnë, që të si ishë në nështë? Po që të ndrojnë, që të si ishë në nështë?
nervë, mas 3 minuta. Se e ka u shqipa. Ndryshe ti isha tingër, për kesh një përta njashtë. Me herë parë, ti ka të ishti, he, ti të shpia jote, hajde. Hajde. Përse ishte më bëzë si për këtë të fërë. Do letë shumë i preferumi. E pra, që për gojën e dhjë përshani, hajde. Merë valizët dhe ikë, të shpia jote, hajde. Gjithë në sërë bojnë më të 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 nuk luhet me dy standarde, nuk vjen, hajde qeshim kur bëjnë cunat batuta dhe tani bën si kur po të rëbra, si indinjumë. Nuk e kam e të parë. Kjo është loja jo. Për ta ka marrë, për me gatu ka marrë. Me gatu, kishe kanalin të ndërja aty. Jo, jo, më ka marrë me promovu vetën gati. Me promovu vetën tate këtu të ferma. Po, po, ka shi aftja. Po, ashi aftja. Ka shi aftja. Ashi aftja, vetëm me gatu di unë. Bravo. Edhe me bolla, këshu, spi unë lëshë. Cila fazan, e tani po rje, po shikoje këshu, me dëgjuna i gjo, me kap na i gjo. Po, he, co plak. Po bëjmë batuta këtu që ishin gjithë. Na. Po hajtë, ma. Na lënë rahat. Zero i bish. Proprio livello. Ti thjesht nuk kisha pse ta ekspozon të botepi do ta mbulonte. Ma basta, nga të gjitha anët më falni, nëse dikush e ka koshencën në rregull të brenda me dikë që ka për jashtë, s'ka nevojë fare dhe vetëm i fut asaj një të parë sepse kamerat janë aty dhe i thuaj ke parasysh. Po, ri, po mirë sqarohesh me atë, më fal tash se ke ngritur, nuk se Elena e Trojës ishte shaktare lufttrash, më kupton. Nuk do të më falë 500 herë motër, nuk do të më lan, nuk do të më fal asnjëri. Ja fut kot. Po, e fal për një gjatë vogël, po jo. Gjuj fal, gjuj fal, gjuj fal, gjuj fal, ku dish ku? Sa i pokrit mund t'jesh, dhe ata serioze, që ati të video, kërkon djerë dhe si skut, që ato tali skut, Robert, po fole më... A më kishe fal, për qaj bërë, mama? A më të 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 kani, a më të kishe Robert, se nuk duhet fol me ne të që ta pra... Ta e mbajnë bajnë dhe atërë të tjerë ishe fal, të do me fërën aty? Jo, për shë. Qaj ishe aty? Më fal, për shë kam bërë. It's okay. Po sa do le aty dhe the do marr Nikon, pra ma rujte, bure vatë në vesh. Po pra. Ku do marr Nikon? A, për ke aty. Po pra, për ca more më atë. Për ca, për ca, për ca, për ca, për ca drejshin more më atë. Kam gjithë në ti, më nuk dosha me gjithë asë një gato të tjerë, dosha me gjithë ty. Do isha unë një gato aty, okej. Nëse nuk të sulmoja, do merë në njëri tjetër. Kapish, se jam më i masë e ty dhe to lojra, i kam bo para të e. Para me. Para të e kam bo. Unë të i bëj tani. Plasi, gay ollo, se 6 mu jem gay edhe batuta t'i kohë kjetë në femna. Debil. Debil e ti mos më tërmo debil. Më zgudzëm e më tërmo debil pra. Se qa? Më zgudzëm e më tërmo debil. Se qa? Qa do shofesh pra? E hajde. Edhe diteja, është single. Ma fa kësë që më lukëm. Lukëm e më lukëm. Aman, kje kujdes se mos... Se bo si i mirë këshu para suratit e mamba suratit kështë e di që atë dhe për ty. Jo, e din se sa i mirë. Hecë mërë plakë se... Se ku rizin gjithë shromrojët gurikën, për hecë. Je i pashtu ku rizore. Aty, jo, 10 minuta para prajmi, do dalësh, aty. Jo, nuk kam opinion. Se s'kisha opinion, pra? Se s'kisha opinion, pra? Dhe mle mua pasaj aty isha emri i pa. Për qa më përgjove mua, me pa me të shërby, dhe ti për të ndojët e të shirja unë më mirë se ajë sa të shërbeva. Për qa, pa më majtë e vetëm vatë më vesh, pra. Nëse ti do më kishe falur, si shërja gove aty, ti asë do më kishe, do të kishe shëshuar direkt aty. Jo, do të kishe shëshuar, se debati jo në vazhdoj akoma aty ke podcasti. Ke podcasti? Po. Ishte ma... Kse s'ma përmënde atër e me në kutë pj Kishe bolle, ka që pa bolle je. Bëshar, në që para shte. Po jo, pra, si duat të shef kamerën. Unë e di që ka kamerën, nuk kontrol dhe ku ka kamerën. Oke, pa që dush. Qa? Pa që dush. E pra. Njëri pa shtyllë ku rizorë, ju, asë njëri nuk duat të iki. Po ama duat zjedh një kom të më shërbej. E pasaj ma bëj edhe këshu mua, gjatë prajmi. Ha? E pra, shqyrishe Gloria, dikush nga skuadra jote që tha, jo, ke një opinion dhe ti e dikush këmendon se ke thënë gjatë gjithë ditës. Po ka që pa fkyrë, jesë sa ku atë. Jo, ke kam fri nga njerëzit. Pa, kam fri. Ke fri pra se, ke fri pra se do dilje gjëja i keshi. Jo, do dilje i keshi. Gjitha gjërat aty. Qesh, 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 qes
problemin. Ku ke problemin? Që ndave një ferm të tër. Ik brenda. Unë ndava. Po ti. Unë ndava, për çfarë ndava? Ai gdatit. Po ik moj ti brenda një herë pas atë fal. Po ik. Ti më ignorant, 10, 50 sa vjeçë, vje bo këtu më del mu me mëcica jashtë me gjera tjere. Ke guzim me fol për mu, ku që ka problemi për mu, ku që ka problemi për mu, se ke gotë dhe, tur për tjerë, tur, që së nga një person më të vogët, tur, pa që zedë, qesh, qesh, vergonja di, vergonja di, përke ti amime të resti divende, në keme vaj kontru. Defende? Si. Ti që ndave tër dhe vajte që që që. Këndava unë, këndava unë. A ju kam daun? Ha? Qa? Ska ka kam daun? Unë kam qenë pun ti me gjithë kohën, të shi pas kam daun? Ha? Fol moj! Të doja më stisha fukë të tuj. Ske goj ti me më për me. Po unë kam qenë prëndë që s'pas me ty, se ti më nivellove ku shishe. Si si që bërë unë? Aja, të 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 të. Ha, që bërë, fol! Apo zdi? Apo zdi me fol? Unë zdi të flasë. Ti, ti, ne i vjetë. Ti mu s'ke shansë. S'ke shansë farë. Asë me fol për mu, asë me më kritiku asë i gjojë, zero. Okej, s'mi të nëson hiqë. Asë se kushje, asë nga vje, asë i gjojë. More veshtë? Ha, bëj. 40 anni, guarda come sei messa. Qualcos'altro? Ma guarda come sei messa te a te. Il problema qual è? Culone dai coscioni, una gabbia così da vattene dentro. Brava, brava, bullizzam pure, bullizzam pure. Da vattene dentro. Partai uscitesh, partai uscitesh, non posso prega. Hai tu una nena, te sbonta te prusca. Partai uscitesh, ti è mira. Un, mu e mira nga të tërë. Ke skifu. Ti shite shtje mirë. Ke skifu, faj pena. Ma ke skifu. Faj pena. Ma faj pena të mu. Vem kritika mu. Ka qumë pas ke pas probleme me mu, Elsa? Jo, s'kam pasur probleme. Po, ti jetu nëzjerë gjitha të njëti. Jo, më s'pojnë nëzjerë të njëti unë. Gjitha jetu më nëzjerë. I kam nëzjerë që të shkeme të. Gjitha jetu më nëzjerë. I kam nëzjerë me eshtjen time në i kuaj konfronti në këto tre dit. Me eshtjen? Po, s'te kam folur fare. Ma imagino sa më ka interesu se si kam vu me në fare. As, mua s'ma ka interesuar të ti në fakt se kam folur fare. Zero, po që është ku kej natë, i nëzjerë gjitha gjerë. Po, jetu mi nëzjerë gjitha. Jetu mi nëzjerë gjitha. Jetu mi nëzjerë gjitha. Që të kam bo? Gatërove gjitha atmosferën që ishte këtë. Po pëse që është më plakë? Se për balandot. Bëj me qërë, super. Këne i thoni që rrim, në rrim, dhe jemi të hegjur, këne i thoni nga të rova gjithë. Pa e ride, guarda. Pa e ride. Latë kokrë në lamit. Shumë. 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 Pra shantër e më fërë për mu përveshën time, në 2004, ankora. Ankora, etiketojnë vajzat përveshën. Skandalose. Pasaj vje këtu e fletë për gjëna tjera. Vajte u ankove ti? Je skandalose. Vajte u ankove? Ku? U ankove? Ku? Ku? Ku ankova? Ku? A shkuj ka ty taj, a shkuj ka ty qake. Edhe i ka të rëgu qa ka të rëgu. A pse ju nuk fliti njani tjetërin kur më shziteni, ja? Ju nuk fliti me njani tjetërin kur më shziteni. I mba një gjarat mrena. Po, fix. Gjithë ditën me lafe me një, s'ke një pun tjetër. Deri para dy ditësh, Rigelca është të rëshur, Rigelca nuk fletë me asnë, tani Rigelca i pas ka nda gjithë. A e kuptoni që një bafë më pak, apo më të rëqonë situata shumë të darkuara. A e mjënë këtë më vetë, një më të cili i tha gjitha që e kështë përdojnë. Edhe mos flasim, besoni, më mirë të qetim, edhe mos flasim. Ska më të shes, një lafë më pak, apo më shumë që në situata shumë të rënda. Vazhdoni. E drejt është. Vazhdoni. Dhe ma e... Në mërë me ka kalemajtë unë? Nga që dita? Ajo vera që më dhejtë sot për këtë zotën, të shajtë. Që ku më shderë? Në varë i deshë më... Pej, më gjenë të këtini, në këtë këtë. Pej, ljope... Të dejnë dorkë. Nuk e kapa, qërë ndodhë? A, su se mëra veshë që ngeqë. Qërë ndodhë? Nuk njovë asë gjë. Da tregojnë që ndodhë. Ma se filla nga fillimit dhe shi? Leje të ashi, Elza, lërë, zemë. Që që ndodhë këto këtu ishën këta një gjëshën dhe shi fillim nga fillimit. Se cili ka të drejtë dhe se cili ka gabime në të gjithë situatër dhe gjithë njerëzit. Se cili ka gabime dhe vetë, se cili ka të drejtë në vetë. Ti mua beti dhe majti bjem dera se të një gjoj, ti bjem pëndrejës një gjoj dera. Si është a shpreja, sa. I kam të mija të gafat. Ha, ha, ha.
Të ke folë dhe dhe eme, po shumë, shkoja dhe pjerë të shumë. Rachel Kavanozi, ajde qilo, ajde, mikja, po një tjetër me Eri Gerson, sa të bukar këtë gjupin, tha, uaj, tha shumë, ta do po, ajde po ta japë, ta do po ta japë. Keqë me folë, keqë se nuk është këto, edhe me folë për dikën që nuk ka këtu, po, mësë kishen gjithësi ka s'ke batuta e me si shbohë e ka që madhe. Mësë kishen e me buta. Ta shpegohëm pak situatë, mësë kam kuptuar unë? Situatë është këtu. S'ka më të dhe parë. Situatë është tu. Gjesi ka gabimin e vetë. A jo, mësë kishen e ka marrë. Mësë e evidenton të një batut që mund këtë thënë Rigersa. Po shë dreti ku dhe mund kishen e lojtë drejta. E keqë. Nuk qëndron vetëm aty jo. Sa e kuptoj edhe Thelbin që thotë dhe Çili dhe këto se. Kështu ka bodhe me Albanin herën e parë, Kush? Kush më? Ajo, Shiku. I fut shumë zjarr gjës, gjithmonë. Kush? Ai ti iqesh kreta si një zonë ka dy javë se di kush është. Gjithmonë kush i ka këto. Ti se kështu. Asu s'ka pas për. Ai thonë se brish është gocë but. Kush është? Edhe kisha të drejtë, bëjmë se është gocë brish në lajt, edhe tu. Flasësh ashtu që nuk e brish gocë brish te but. Sulmoj normal, do nxjerrësh dhëmbët të tua dhe thonë. 40 veta vetë zot tash, mos e fut kot tash. Jo, jo, jo. Ço të bëjësh kreta dy dur për kokën? Jo, jo, jo. Kolash nuk e dëgjoj. Ma vjen keq. Nuk e dëgjoj më pas se ajo. Nëse ajo prek kanë e kaluar se ka të shëngjuar. Po mund të jo. Ka të shëngjuar vetë. Lere, lere, lere. Bam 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 bam. Më zon. Kur tur të çash shkaktoi sonte kjo zonjusha? Dakord. Ajo u prek dhe kishte të drejtë prekësh, kishte të drejtë Elsa. Jo, kishte të drejtë prekësh në zemër. Unë të kisha qenë, unë isha ndarë keq me zonjushën e ofendon. Kush e ofendoi? Çfarë i tha? Isha ato që ofendoi. Çfarë i tha? Po ti vodi lopës ka fajë fare. Se ju bosi Barceleta. Jo, më fal tash erë. Po çfarë fa ka shkretat tu tu është tu akuzu. Ti isha në tavolinë. E mora vesh nga ai ishte vërtet. Ai do të vetë ndodhi. Ai akuzoi Jessica. Ai akuzoi Jessica. Ai akuzoi asgjë mor vlla. A sa akuzoi pra? Si ishte akuzimi, ishte konsekuencë e batutave që po bëheshin. S'ka drejt mi thonë ashtu. Nuk ka të drejtë, nuk ka të drejtë. Ka të drejtë mor zotri. Edhe sikur të kishim dëgjuar Çilin. Po tani unë e di afare që kishte një njerëz për jashtë kjo vajza për shembull. Unë nuk e di afare që kishte një njerëz për jashtë. Unë për vete, po do kisha pas një njerëz për jashtë. Gritesh vetë. Nga 20 dyshoj një që është me pse di. Ose mos e rrove. Ka një çik pasiv. Koha kemi qenë me ndonjë pasiv para ca njerëzve që njihen njëri tjetrin. Një mendim imi, ndoshta gabim, nuk njoh artist dhe këngëtare, nuk njoh aktor që kur kanë qenë adoleshent nuk kanë dalë zhvesh. Se adoleshente është? Po unë nuk e di moshën, më thon drejtën, po rinia është vit jashtë, rinia është ndryshme, nuk ka lidhje. Ajo më zonjush, nuk ishte kjo, shikoj, unë nuk do arrija të kjo. Ajo bëhet me rritjen e njeriu, njeriu ndryshon në karakter, në tip edhe nuk ka lidhje fare. Te ky debat, në qoftë se ajo duke qenë se unë nuk e kam gjuhë. Fare moj, po unë nësonte tek me këtë, nuk do kisha arritur në këtë gjendje. Me atë aktorim që bëri ajo zonjusha. Në qoftë se do kisha ditur që për jashta kishte një person, se kështë që dhja fare unë. Dhe shikoj se si vërtitet në këto ditë, se si vishet, se si prezentohet. Okay? Unë jam single për vete, s'kam asë një njeri për jashta. Ajo ka një njeri për jashta, shumë bukur. Për pari, shumë mirë, shumë bukur, shumë bukur, shumë bukur, do të neke kjo pjetë. Dhe shumë bukur, dhe shumë bukur, shumë mirë. Atere, për deri sa ti, je liberale, vishesh këtu, ashtu, kë njëri për jashta. Dhe, pastaj, të vinë dhe batutat të tila, sepse nuk i bëran batutat, i bëri... Jo, batutat i ka bo dhe me ditë janë që ditë janë vishën në fëstan gjatë. Ska të bëjmë farë. Jo, moj... Kjo i ka bo batutat me të gjithë. E di që i bënë me të gjithë. Dhe ja ka pranu, dhe ja ka pranu të gjithë. Dhe ja ka pranu të gjithë. Kur ndërju një i tretë është problem, pëse. Edhe ndërju një i tretë, atëhere, ti me ato të tretin, përse nuk shkon dhe sjarohesh personalisht? Kjo po. Aja duhet shkon të personalisht të jarohesh. Kjo ka shkapi këtë që të ashtu në mire për njën. Ti duhet të ikës që të sjarohesh, kaq. Një po qarë do, që mos të fryen situata. Aji nuk ishte sjarim, më falë. Ne ishim aty. Aji nuk ishte sjarim. Aji ishte një ullurim, ashtë e vërtet, se ishim bashk dhe e pam skenën, ishte një ullurim të kdera, kundra, gjesit e tjere tjere. Sjarim është të marrësh më njën, edhe të flasësh dhe të sjarohesh.
Se cilë zjedh vetë, bëlla faqinë. Ato ushan, kur të ndurimi... Ushan, nuk u zjedhuar. Jo, Gjesi nuk është e zjati. Gjesi nuk e zjati. A e kështë të drejtë, dhëmë dhe isha agravuar në atë, po të ndoshë dikush ashtu. Se të zjazi Gjesi? Jo, unë me ditë, unë duke të ditë të të gjithë të bëjmë të gabim në të folur. Gjesi në të rast, nuk duhet ja evidentonte, duhet ja ambulante. Si gotë, gotë, kaq është gabimi Gjesi tu. Kaq pa kaq, po kaq ishte shkrepse. Lore, përparimet e mija, për gjyrat e mija, si është kjo, si ashtu nuk lasha për. Apo t'ishtë e zhuar e merte, e ta konë të veshë dhe nuk... Ajo e ka prishur që në prime. Se ne me zi ullëm Dionisin me ditem, që të tuam situatën. O ngrit prap një situatë tjetër. E nëzori vite që në prajnë. Qërjet, aji donë të më ka prapë në abetën tim edhe... Ta që ka mund si ta lejmë këtë mua abetë, se do hapi mua, po hapi vetë mua abetë tjera, është kotë. Edhe jemi tensionut gjithë edhe logikën se kemi të këthjelët. Me thonë drejtë ati që këtë të dyzum jemi, me thonë drejtë. Zdi... Po ne ishën prezent dhe prendaj të temi atë... Po se shkoj e orë më abetë. Jo, më ndoj që... Kushe nuk mund të ndërru që të njështet të agravuar me dy vajzave. Se vajzë ka të temë përgjën në treti... Do kapë, do del tipa, e shvetës dhe ja iku. Plasim shishët, bidonat, edhe thymë dhëmët, edhe ikim shpi.